Kemi një degradim të procesit, në vend se të flasim për njohjen reciproke dhe për marrëveshjen finale, ne po flasim për targa, po flasim për stikirsa, kemi një degradim të procesit dhe tashmë po thuhet shumë qartë edhe nga aleatët tonë përëndimor që status quo-ja në këtë proces i shkon në dobi vetëm Rusisë dhe forcave destruktive në rajonin tonë. Presidentja dhe kryeministri nuk janë as prokuror e as gjyqtar. Ata duhet të ndërmarin hapa politik dhe institucional dhe ta kthejnë zoti Berishaj nga detyra me njëherë, duke u hapur rrug institucioneve të drejtësis, ta thonë fjallën e tyre.